Ish kryeministri Sali Berisha ka reaguar lidhur me kërkesën e SPAK për arrestimin e ish zëvendës kryeministrit Arben Ametaj. Berisha një deklarat për media tha se Ametaj duhet të rrefejë se ku ishte kur Rama detyroi të firmoste. Tu thot shqiptarve që si a imponoi Edi Rama, ku ishte kur Rama i shkoi me avion për t'i imponuar firmosjen. Po nga ana tjetër, kur ligji mshirë për frikacaku nuk ka, se ligji nuk e njef mshirë. Lidhur me emërimin e Taulant Ballës si ministri i Brendshëm, ish kryeministri me tonë të ashtë pra hodhi akuzat se si mund të bëhet një emërtim i tillë në një person që sipas tij është në hetim penal ndërkombëtar dhe kombëtar. Taulant Balla është politikani i akuzuar publikisht dhe me dokumenta zyrtare si deputet që ka të regjistruar mbi 50 udhëtime me pasaportën e tij diplomatike jashtë vendi për mburoj të vërmëtarisë së super trafikantit ndërkombëtar të drogës sipas drejtësisë italiane dhe njërit për eksponentëve më kryesor të bandës mizore të lushnjës Edmond Begos.